shumë mirë pasi arrita të synimin tim që të dilja kampione bote në ligën botërore, e cilën fitova 6 ndeshje. Të cilën ndeshjen e parë pata me Ukrainën që fitova 6-0, ndeshjen e dytë me Hungarinë e fitova 4-0, ndeshjen e tretë me Suedinë e fitova 6-1, ndeshjen e katërt me Italinë 1-0, ndeshjen e pestë me Bullgarinë 1-0 dhe ndeshjen e fundit, e cila është finalja e pata me Serbën, të cilën e munda 4-0. Dhe kampionatet e mëparshme keni marrë medalje? Po, kam dalë dhe kampione Ballkani në 2023 dhe në kampione Ballkani në 2024. Pra për 2 vite radhas finaliste ballkanike, që nuk e ka arrit asnjë sportist shqiptar deri më sot. Cili është synimi juaj për të ardhmen? Synimi im është që të marr medalje të artë të lojrave olimpike. Në këtë event morën pjesë 4.000 sportistë nga 78 vende të botës. Gjithashtu dhe Shqipëria që pjesëmarrëse me 4 sportistë, 3 sportistë nga ekipi i Tiranës dhe 1 bite Shqipës Lushnje, që e përfaqësoi Amanda Dedej, sportista jonë ku dhe triumfoi në kategorinë U14 vjeçe -52 kg, që fitoi medalje ari, mbas 6 ndeshjeve dominuese fituara nga Amanda. Si ishte ky kampionat botëror Lirin? Ndryshe nga tjerë, po ishte çfarë prisnit ju me merit nga Amanda? Atëherë, ne kemi vite që punojmë për këto arritje dhe kjo medalje nuk erdhi rastësisht, erdhi dal nga viti në vit, nga suksesi në sukses dhe ishte një arritje mbas një punë intensive profesionale shumë vjeçare. Synimet për të ardhmen e ekipit tuaj, shohim këtu që paletën tuaj ka shumë fëmijë që stërvitet. Atëherë, synimet janë të qarta, nivelet ndërkombëtare, ballkanike, europiane, botërore, dhe synimi i Amandës për momentin tani duke që se kemi arritur gjithë to, është medalje olimpike. Okej, sukses. Faleminderit.